Shqetësimi i banorëve të komunës së Prizrenit tashmë është bërë kudo dhe kado. Tashmë hajnit janë duke ndodhur edhe në Përdrini, si në fshatin Qëndres, Piran, Krusht e Vogël dhe vendet tjera, pastaj në Kurish dhe vetë në qytetin e Prizrenit. Pas kësaj dukurie negative nuk po i shpëton as Hasi. Shefi grupit të kuvendarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Aziz Hudaj, në seancën e fundit ka kërkuar nga kryetari i komunës Prizrenit, Mitaras Kuka, duke theksuar se kërkojnë nga kryetari i komunës që të thrasë mbledhje të komitetit për siguri për të diskutuar rreth këtij fenomeni, ka thënë Hudaj. Sipas tij, banorët e fshatrave të Prizrenit janë të terrorizuar nga hajnat. Pastaj familjet hasjane janë të terrorizuar nga hajnit të ndryshëm, shprehet Hudaj. Jo të nërëllë parë për ka përrasit një shqetsim, sigurisht edhe në regionë tjera, për në regionë në Hasit, shumë i potencu në kohën e fundit, hajnija, dhe nuk e di a është taku në erë për Komisioni për Sigurinë Bashkësi, por unë dhe të thras kryetuarin që të thras këtë komision, dhe të ne informoj se qka është të upunu rreth qashtës e sigurisë qytetarëve, sepse përveç hajnisë dhe përveç vjedhjes që vëmojnë ata sigurisht që të merojnë edhe banorët, edhe njerëzit, edhe familjet, të hinë kohë, pak kohë, në për familje, për dhoma, dhe të mërë cili është veprimi i kryetarit komunës në këtë drejtim me këtë komision, me njerëzit kompetent, sepse na kemi informacione që edhe po qëse i zanë policia, ata pas 2-3 ditë dalin janë njëri dhe prap e kanë lirin e operimit për të vjell, kështu që nuk e di, na kemi obligim si shoqni, si pushtet, si antarë të kuvend, që të mirën me këto shqecime dhe të alarmojmë sa do që ashtë e mundër ma shumë. Mirë po, organet kompetente duhet mirën në punë konkrete, na mund të alarmojmë edhe mund, ose për ndryshe, nëse kemi në përgjegje negative pre organet kompetente, atëherë duhet të lejohet komunitetet dhe që të mirën vetë, edhe të organizohen, se për ndryshe kam dëgjuar në për disa fshatat të Kosovës që qytetarët janë vetë organizu për mbrojtje, për rojtje tjera. Mirë po qytetarët kanë ankesa se edhe grupur arrestohen ata, me gjithate pas një kohë të shkurtër po lirohen dhe veprimtarin ata përsëri po e vazhdojnë.